Përshëndetje gjithve, jemi në sezonin kur fishka me bollëk dhe ne në Shqipëri kemi fatin të kemi plot. Ndaj unë përgatita këtë recet për ju, është një recet që është përdorur herët, edhe me fish të that, por edhe me të njom kjo recet shion. Filloj me njerë nga puna, këtu kam 400 gram me fish, sigurisht janë të pjekur mirë, i presim në pjesë të vogla dhe i vendosim në një tenxhere. Shtojmë një lukë të gjellës me një seshte. Nëse e doni që të dalin kremi pak më i plot, mund t'i shtoni edhe dy lukë një seshte. Vetëm dy lukë me sheqer kaf dhe 500 ml qumësht. Unë nuk do t'i shtoj vanilje dhe asnjë aromë tjetër, dhe lënë në shijen dhe aromën e fiqve. E zhvendosim në zjarë dhe e zjejmë për 7-8 minuta. Do vazhdojmë përzierjen derisa masa të fillojë të trashet. Nëse nuk keni frullator, atëherë mund t'i shtoni nga një luk, mund t'a bëni dy luk një seshte dhe t'a lini me copra fiku. Por mua më pëlqen t'a kthej në krem të bëhet si buting. Filloj kremi të trashet, ka marrë edhe pak ngjyrë. E largojmë nga zjarri dhe kështu si e kemi e kalojmë në blender ose në frullator. E kthejmë të gjithë masën në krem. Rregullojmë mirë pozicionin dhe vazhdojmë t'i bluajmë. Edhe pse në këtë moment duket goxha e lëngësht, po kur ftohet o shafi ka veti që të trashet të mpikset. Në fakt kjo ëmbëlsire ka origjinën nga Turqia. Si e shikoni, masa është bërë krem. Dhe si e kemi, nuk ka nevojë ta zhvendosim sërish në zjarr, por unë do ta vendos në këto filxhan të çajit. Kremin e përgatitur e vendosim në filxhan. Si e shikoni, nuk është shumë i hollë, por dhe jo shumë i trashë. Për këtë sasi kremi nevojiten 4 filxhan. E lëm të pushoj për 2-3 orë, mund ta lëm në frigorifer, por dhe në ambient të lirë. Në frigorifer mpikset më shumë. Pasi ka pushuar, kremi është për më i plot, më i trash dhe është kthyer në gel. I shtojmë arra të bluara sipër. Për dekor i vendosim edhe fiq. Dhe ëmbëlsira është gati për të konsumuar. Është e lehtë në shije, është pak kalorike, por dhe e shijshme. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.